ekipit të kombëtarës shqiptare ku ka veshur këtë fanell për 68 herë duke shënuar 10 gola, për një kohë të gjatë kapiten i poksaj skuadre. Një karierë shumë e pasur futbolistike, në fillim me skuadrën gjermane, e më pas në hyrjen e asaj që është një ëndër si për futbolistët e vjetër, ashtu dhe për të rinjt, Serie A italiane, Brescia, Bologna, Lazio. Pikërisht në skuadrën e Lazios mbaron karrierën e tij si futbollist për të filluar atë të drejtorit sportiv të Lazios, në mënyrë të padiskutueshme është menaxheri më afatgjatë i suksesshëm i 15 viteve të fundit të kësaj skuadre. Mirë se erdhe, Iglitar. Si shikoni Shqipërinë në hyrjen e kampionatit evropian? Po, besoj që është një arritje madhe për futbollin shqiptar. Është një diçka që vjen si frut i shumë gjërave, shumë komponenteve që janë ndërtuar në vitet e fundit. Edhe një nga këto gjëra është edhe ky stadium që neve kemi mundësinë të bëjmë këtë intervistë dhe është kënaqësi që ti jesh edhe pjesë e historisë së kësaj kombëtare. Besoj që është diçka e gabuar që të krahasojmë kombëtarët, sepse unë jam i mendimit që janë epokat të ndryshme dhe në këtë moment kjo është kombëtare, është një skuadër që meriton atë që ka arritur në këtë moment dhe shpresojmë që të bëjë akoma edhe më mirë, sepse i kanë mundësitë dhe është një brez që ka të ardhme. Merite Silvinjës apo Edinte? Merite jo vetëm e Silvinjës, merite e të gjithë komponentëve që kanë punuar për të arritur te kjo ditë, sepse vjen kjo punë është shumë e largët, nga organizimi, nga stafet, nga lojtarët, nga trajnerët. Kjo është një punë, është një merit e gjithë, si i thonë. Fitoria ka shumë baballar, humbja ka vetëm një nënë, kështu që shumë e pjesë i shprehe. Shikon në një yll në ngritje? Në këtë skuadër keni qenë gjithmonë mbështetës i të rinjve. Unë shikoj një skuadër, ose le të themi që forca e kësaj skuadre është grupi. Është një skuadër që nuk ka nevojë për yje, sepse edhe futbolli jonë është i tillë, po është një skuadër që ka një perspektivë shumë të madhe, sepse ka lojtarë që luajnë në skuadrat të mëdha të futbollit evropian, dhe është diçka që është shumë e mirë, sidomos për jo vetëm për kombëtarën, por edhe për futbollin ton. Dhe në 3-4 vitet e ardhshme, me më tepër eksperiencë, ndoshta edhe mund të flasim për një yll të kësaj kombëtare. Igli, mund të themi që ke qenë një nga drejtorët sportiv më të suksesshëm në skuadrën e Lazios dhe më afatgjatë. Pse hiqet nga Lazio? Kjo është si puna një martese të konsumuar. Edhe raporti me Lazion ishte i tillë sepse për faktin që 15 vjet janë shumë, janë gati 2 dekada, 2 breza gjeneratash dhe të punosh në një klub kaq të madh për kaq shumë vite është edhe pak stresante nga ana ime dhe e mendoja që ndoshta cikli im kishte ardhur koha që t'i jepja fund edhe të pushoja pak edhe të merresha me studimin e ndonjë projekti të ri të ardhshëm. Kote fundit mediat kanë folur për një darkë që ju keni ngërë me presidentin e Chelsea-t. Kam qenë, e vërtet është, po keni qenë një, jo, keni qenë ambient shoqëror. Të ebë me disa miqë tanë edhe ka qenë vetëm thjesht një takim formal shoqëror edhe kemi biseduar normal për shumë gjëra, për futbolin shqiptar, për futbolin italiane dhe pse jo edhe për atë anglese dhe skuadrën e tij Chelsea-t, po asgjë më tepër. Mendoj që një gjatë karrierës tuaj si futbollist dhe si drejtor sportiv keni hasur shumë pengesa. Kush janë ato dhe si keni përballuar? Më shumë për t'i dhënë një këshill të rinjve që duan të bëjnë të njëjtën gjë. Pengesat në punë janë si i thonë fruti pengesave në jetën tonë të përditshme. Edhe pengesat janë aty për edhe për t'u kaluar, edhe për t'u realizuar, kështu që unë nuk kam ndonjë mesazh të veçantë, sepse besoj që jam njëri si çdo kusht në botë që
Ka ato momente pozitive, ka ato momente negative, po kur momentet janë negative, unë mendoj që aty është momenti që kam një shprehje time që kam pasur gjithmonë që thot për aty ku për të tjerët është fundi, për mua është vetëm fillimi. Kështu që ajo është diçka që mua më ka ndjekur në karrierën time dhe më ka ndihmuar shumë për të realizuar gjithçka që kam realizuar. Mund të më thoni një kuriozitet. Emocionet e futbolistit në fush janë njësoj si ato të drejtorit sportiv? Po, absolutisht jo. Do më thënë, të qeni futbolist është diçka që e kupton në basi e ke mbyllur karrierën. Edhe kjo ndoshta është një nga ato keqardhjet e mia kur kam dalë nga fusha e futbollit dhe kam nisur karrierën tjetër, sepse aty e kupton, domethënë, se sa jetë e bukur është e qenë futbollist dhe se sa shpejt ajo kalon. Dhe koha është e tillë që nuk mund t'ia lëshosh vetes tënde, do t'ia lejosh vetes tënde shumë pengesa, shumë vështirësi, duke i kaluar një pa i analizuar si që duhet. Po kjo vjen në sajt e eksperiencës që akumulon gjatë karierës si futbolist. Cili është raporti juaj me djemt? Ju keni dy djem. Njëri ka ndjekur karierën tuaj. Jo, të dy kanë ndjekur karierën. Të dy kanë ndjekur? Të dy kanë ndjekur karierën time. Unë kam një raport shumë ngushtë me familjen time, me djemt e mi, sepse është diçka, është një raport që unë e konsideroj jo vetëm si marrëdhënie baba-fëmi ose baba-djalë, po e konsideroj si më tepër si një marrëdhënie shoqërore me ta dhe është një raport shumë i bukur. Mundohem, do me thënë, atë eksperiencë në akumuluar tjetës time t'ja u jap me këshilla, po në të njëjtën në kohë mundohem edhe t'i lej atyre ata hapësirën që t'kenë mundësi të gabojnë me, si thënë, me këmën e tyre dhe të riqohen prapë ta fillojnë nga fillimi çdo gjë, por që nuk është e lehtë ti jesh djali i Glitarës. Ose sepse i ke shtyrë në këtë vendim? Nuk i kam shtyrë në këtë mendim. Un kam pasur gjithmonë atë idenë që është normale që për ta, duke u rritur në një ambient futbolli, duke ardhur në stadium për të parë ndeshjen, është normale që e kanë atë ndjenjën për të vazhduar në hijen e babait, por mua ka qenë gjëja më e rëndësishme pjesëmarrja në sport, në futboll, sepse përveç mundësisë për të bërë një karrierë, ata kanë mundësinë edhe të njohin se çfarë është disiplina, respekti, shoqëria dhe shumë faktorë tjerë që neve i ndeshim në jetën tonë përditshme. Bashkëshorta juaj si ka marrë këtë vendim që dhe djemt janë futbollistë? Bashkëshorta ime është njeriu më i pakënaqur në jetën tonë sepse përveç se problemet që ka pasur me mua, largësin time nga familja në Thonjza, është ajo që në shumicën e rasteve i ka ndjekur ata në fushat e futbolit dhe me kalimin e kohës është bërë ajo ekspert e futbolit. Kush ishte kapitulli tjetër që doje të shkruaje në karrierën tënde, Igi? Po nuk kam kapitulli të pa jetuar. Unë mendoj që atë që do jetosh. Jam i lumtur. Jam i lumtur për çfarë kam arritur në jetë, sepse lumturia ose ajo dëshira është e pafundshme në jetën e përditshme tonë. Kështu që për sa kam arritur, besoj që jam shumë i lumtur, shumë i kënaqur sepse e di nga ku e kam nisur atë rrugën time dhe ku kam arritur. Por jeta ka shumë gjëra të papritura dhe unë besoj që kam akoma dëshirë për të jetuar disa eksperienca të tjera në botën e futbollit. Çfarë bën sot, Igri? Sot mundohem të bëj ato gjëra që nuk i kam bërë kur kam qenë jetën time profesionale, sepse kam shumë dëshirë, domethënë, të jetoj familjen, të jem pranë fëmijëve të mi, mundohem të lëviz shumë, të shikoj kampionatet e futbolli Anglinë, Gjermaninë, Francën nga afër për të njohur edhe mentalitetin, të njohur edhe mënyrën se si punojnë, sepse di që në të nesmen kur të filloj atë një eksperiencë të re, besoj që do të jetë shumë ndihmuese edhe për mua. Ke një ëndër për të realizuar? Ëndër?
kam akoma shumë ëndra, po ajo që do doja një ditë, do më thënë, experiencën time ta vëja në shërbim të vëndit tim, sepse do t'ishte diçka shumë e bukur dhe do doja që shumë nga ata bashkëpunëtar, shokët e mi që kam pasur në jetën time me kombëtarën shqiptare dhe ata ta kenë atë mundësi së bashku që të ndërtojmë një diçka ose të japim vëndit tonë atë kontributin tonë. Unë të falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit juve. Edhe intime. Dhe shpresoj të shihemi shpejt. Faleminderit juve.